Zoti Osmani, sekretari i shtetit Mike Pompeo do të vi në ohër të Macedonisë së Veriut. Çfarë mesazhi prisni të përcjell ai në këtë vizitë dhe sa reale janë shanset që Macedonia e Veriut të bëhet antarja 30 e NATO-s në samitin e Londrës? Fillimisht vizita është historike, për shkak se vjen pas pothuajse 18 viteve vizit një sekretari shtetëror në Maqedoninë e Veriut dhe është në kohë për shkak se do jep mesazhe duhura disa ditë para vendimit të Bashkimit Evropian dhe kujtoj se kontributi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe në rrugtimin ton evropian ka qenë i rëndësishëm dhe mbetet i rëndësishëm, por edhe për integrimin ton në NATO. Edhe pse procesi i NATO-s është i pakthyeshëm, ne de facto edhe jemi antar i NATO-s, po presim rrumbullaksimin teknik të ratifikimit nga vendet të cilat kanë mbetur dhe shpresoj që me 14 orë edhe formalisht do bëhemi antar i NATO-s. Mirë po, mendoj që rëndësit madhe ka edhe vizita e ti rajonale ose turneu i ti rajonal që jep një mesaj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe për kundër gjitha dilemave dhe spekulimeve mbetet i angazhuar në Ballkanin Perëndimor dhe në rajon dhe për ne kjo kujtoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme dhe pozitive. Parlamenti Gjerman votoi që Macedonia e Veriut dhe Shqipëria të marrin dritën e gjelbër, pra datën për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian. Megjithatë, Franca dhe Holanda janë të rezervuara si për Macedoninë e Veriut edhe për Shqipërinë. Kujtoj se vendimi i Bundestagut Gjerman ishte jashtëzakonisht i rëndësishëm për të hapur rrugën për vendet tjera për të sjell një vendim të ngjashëm. Për shkak se ishte përshtypja se shumë vende anëtare dhe pritnin se çfarë pozicionimi do ketë Gjermania në këtë drejtim. Prandaj jemi shumë falendërues kancelares Merkel, por edhe Bundestagut Gjerman për këtë vendim të pakushtzuar për Maqedoninë e Veriut për të filluar bisedime. Tani pritet nga prezidenti Macron për cil vendimin e ti. Unë pres edhe nga paralajmërimet që dëgjuam dje nga Ministra për Europë se ky vendim do jetë i qartë dhe do jetë substancial, që nënkuptoj si vendim pozitiv për hapjen e bisedimeve, kurse Holanda presin në 8 dhjetor të hap debatin në parlament dhe duke pas parasysh se edhe vitin e kaluar parlamenti holandez ishte pro qeljes bisedimeve me Maqedoninë e Veriut, nuk pres ndonjë vështirësi në këtë drejtim, më shumë do jetë çështja se si do trajtohet Shqipëria sa i takon pozicionit të Holandës. Mirë po, në përgjithësi, shoh që atmosfera është pozitive dhe vendet anëtare e kuptojnë se sa i rëndësishëm është mesazhi që do dërgojnë në 15 tetor për stabilitetin, por edhe për procesin e europianizimit të rajonit. Macedonia e Veriut pret vendimin e Bashkimit Evropian më 15 tetor. Cila mund të jetë lidhja e këtij vendimi me ligjin e prokurorisë publike si dhe me aferën e fundit zhvatja? Maqedonia e Veriut nuk ka kushte shtesë formale, kushte formale për të hapur bisedimet. Mirë po kujtoj se shumë vende anëtare janë të lidhura me nevojën për të miratuar ligjin për prokurori publike dhe atë për dy arsye. Një për shkak se do të rregullon çështjen e ekzistimit prokurorisë veçantë që do mirret me korrupsionin e nivelit lartë, por edhe do garanton se gjitha lëndët që i ka trajtuar prokuroria speciale do marrin një epilog institucional. Momenti i dytë pse mendoj që ligji është i rëndësishëm për të treguar se ne kemi kapacitet për të arritur konsenzus për çështje të nivelit strategjik siç është Bashkimi Evropian apo etablimi i shtetit ligjor. Kurse sa i takon rastit të zhvatja ose reketimi, gjithashtu shumë vende anëtare kanë shprehur interes dhe vlerësojnë se ky është një test në cilin janë, para cilit janë vendosur institucionet për treguar se a janë pjekur mjaftueshëm për të ballafaçuar me sfida të tilla të korrupsionit komplikuar dhe të organizuar. Dhe unë mendoj se nëse prokuroria vazhdon me intensitet, pa anshëm, dhe në mënyrë efikase, të trajton dhe të zbardh këtë rast, ne mund të shëndrojmë këtë krizë në një mundësi para vendeve anëtare. Zotri Osmani, faleminderit. Faleminderit edhe juve.